Si vi ska inte ha ndodh në seniri, unë jam morbe cash net, se na shtan do na shtan crazy sonte. Pra depra ta që në rrejnë për sonte, për shkujna për bazen, apet. I kum bleqë të All-Star, zia janë të mira. Ata kam skateboardin. Amo, mo kam myk. Shpishini. Pra tashte, vish për bëna të isha gotë edhe për shkujnë. Pra, pizë shimi. Ose sot është të marrim t-shirt këtu në me bujarin. E, ca bro? Si çdo herë. Pra, unë po... Po të më këta zubë si e po. Oh, shit. Pra, si çdo herë. Uf, po mirë të ko ka me alësar. Hajtë mo, hajtë bo video shkajtë. Ta përvoj boni hapë. Prek. Os den treka? Jo po. Për fa, kre! Ti dhe shmja bërës shë. Po, në zdi. Yes! Qa shë të zas? Ue! Shkëni një as. Shkëni e kuqe. Rot pipit! Po kjo u konë bëcik dhe ovë dhe të kuqe. E kina lirë. Ok, pra... Që për duke që kur ajë skateboardin atë jojë në bujarë? Ose... Ose të gjdek? Oh, shit! Pra... Me që kjo është koma... Që anë që shë baj? Qëte që është koma në majtë? Që pra që të koma në majtë? Që të komën në gjatë. E pra, me të majtën e qëjtë të push, e shtu pra kështër të nalë, tani me komën në gjatë, e si shpishin e këto, që e... jabona në ishej, edhe pra, me komën, rruj për marrë, okej. Me komën në majtë, e shtu të push, e titërën e... që me komën pre? E shtu në edhe me gjatën, edhe tani që aban pak të push, edhe tani që. Bro, si shpeshen e më ka bëve këto. Shtë? E për ca, bro. E për ca. Ta shte për takshyre më shola mëj me. Pra, dje s'kom bëve vlog, se s'kom mujt. Se e kom pru vu... 24... Qush? E kom pru vu për me nejt notën challenge, ose overnight challenge. Tane e qes videon. E qes videon në 7 gjys ose 7.28 di so kon. E qes videon. Pro e kum dru pozicionin e kamerës. E kum bo me pro kamerës është push së është në mon alt. O, ljup! Së të po shesh? Se unë ola kje tramvojnë? Që shërën që më lejtë një janë me ofrin një kontë dhe rrëkë sa bëkë. O, dhe unë! Dhe me kuletin e ki morë. Rëpë, që ka banë kështë kjo? Slape! O, po mi të ku ka me altësarë. Dhe nërruk, nërruk! Alla me për dollër që kjo bovi jem. Drejt, drejt! Ski nevoj me jep gaz. A dini se vlovi jem shumë për dollër është. E që finim? Thyrë se për një një kërë. Nisu, nisu! Unë jam skateboarder, bicycle, ose që shumë thujnë, ose biker, jam scooter, jam parkour, parkourist,
Pra ta është në mbretëm, ta është të shime në më vonë. Kallum bazenin, ta është të kushkojmë, ka shurzu. Unë jashtë, ju nuk e dini sa jim bljot. Ishtë ta për dujtë. Që bujari. Hey guys. Po, sa ne këtë kri ujin, po të dollëm për bazenit. Vra dollëm për bazenit. Ah, më në sy. Onë mos vi pas yza. Pra e blejta dhe një top të futbolit amerikan. Ose që shpi të thëni. Të këtë në rogë vësë. Edhe kushtat të pigrojnë të rëtorë. Pra ta është e kryetë, janë ma petë për thamë. Edhe ndrova pozicionin e durve. O, bre, po më pijen shpej durës. Një atë që i me kur të shkujna në shpej. Pra, është dita tjetër, si shpesheni. Jena të shku në bazant. Vise pra, jena të shku në bazant, pra qimi në vlogin e tjetër. Vlogin e 28-29, po këti. Qimi, like and subscribe, qimi në Instagram, qimi vlog tjetër.